I ka thonë të kom najt me djallë, kom dalë me gjujtë, se vlavim ka pas më qep me dalë me gjujtë, adin gjujti. Po, vlaj vrarë në vitin 2013. Po, edhe e ka mërë me të mirë babën, të e thirë në telefon, hadë të takum, hadë kështu, hadë kështu, se normal se e kanë zitë barami, veç për e ka pëjtë se, kanë di kur me e vrarë. Dhe jenë dëshmitartë, jenë familjartë e mi, se kanë pa dodo në zi se herë ka ardhë të shpijan katon, në fshatin Smolic. Ka ardhë në banes të Saranda, ku është ashtë, që pa përtyra Saranda. Gjakov, e ka thirë babë në zi se herë. Dhe diri sa një rast, një apër para, babë e me ka raportu rastin policisë, se jemi rizikum, adin jemi rizikum për shti personi, se ka do më më vrahë. Do të thotë, baba ju e ka ditë se gjikolaj në këtë rast, do të gjikolaj që është edhe i akuzum për vrasin e ti, po do në me vra. Po, e ka ditë se në nësëp e ka thirë të babë, në nësëp të edhe në ka thirë ku i e, ku si e, edhe e ka përcjellë me kërë në nësëp. Po, që fa raporte ka pas babi me, baba ju e në këtë rast me gjikolaj? A e ka njofë për mes agjës të tëndë? Jo, e ka njofë, baba im se ka njofë në kështu në direkt asë një pik, po aja ju ka fru, kështë e ma kanë gjohë vlovin tam, një gjë në ali. Ajo konë këtë, që është me thonë, këtë si politikë veç me a bo kurë, thënë. Në atë ko, unë kom qenë në burgë në Prizrenit. A keni qenë për diçka që lidhët me këtë në gjarën? Po, kom qenë për këtë rast. Po, kom qenë për... A kemi të kjartë për... Po, për rastit tentativ, ndaj baromit, baromamirtit. Bajram Amir, do të thotë ju keni tentu me vro Bajram Amir? Po, se në kalu, adi në nësëm në ka po përsion. Dhe aty në gjykat i ka thonë Bajrami, babë stamë se vërë baba në gjykat i ka thonë tash e mas dhe tash e kusho Bajrami. Djalë agjës t'ju? Po, për këto se e ka shti do gjykullin. Dhe aty e ka shti do gjykullin, se s'kem pas arsyje, edhe do gjykullin në nësëm të e thirë babën, të i shku në shpi, të telefonu, kemi edhe SMS-e ku i ka shkru, abdin në rjetët sociale, ku i ka shkru familjarve,